Dilame, në lidhje me problematike në kadastrën e vlorës, si është që ndodhin problemi në lidhje me drejtorët që vazhdojnë të japin dorëheqje dhe kjo zyrë nuk po gjen stabilitetin e durë për zbatuar vendimin e gjykatës lartë? Probleme si ky i Vlorës do dëgjoni në shumë qytete të tjera. Ndoshta për fat keq një ditë sot jemi në Elbasan për të mbyllë legalizime, mund të dëgjoni probleme si ky i Vlorës edhe në Elbasan. Po dëgjoni në Durrës, do dëgjoni në Shkodër, për fat keq do dëgjoni në Sarandë e kështu me radhë. I vetë ndryshimi i Vlorës me qytetet e tjera është që atë që si thot kryeministri Rama që nuk gjen në Vlorë njëri që quhet durim. Janë më të padurueshëm se të tjerët. Por probleme të tilla do të dëgjoni ngado, për një arsye, të lutem, durim. Për një arsye shumë të thjeshtë. Kanë rënë piramidat e vjetra të ndërhyrjeve dhe të pushtetit dhe tashmë nuk ka askush që të mbrojë paligjshmëritë dhe gjërat e bëra keq në 20 e ca vjet. Kjo është e gjitha. Nuk ka asnjë arsye tjetër. Do ta dëgjoni shumë shpejt problematika të tilla në të gjithë Shqipërinë. Faleminderit. Më konkretisht, sapo ti përmenda një listë qytetesh. Do t'i dëgjoni në Durrës, po i dëgjoni në Durrës, madje. Po i dëgjoni, të lutem, po i dëgjoni në Durrës tash, po i dëgjoni në do dëgjoni në Sarandë, do i dëgjoni në Shkodër, do dëgjoni për fat keq ndoshta edhe në Lezhë, nëse tani këto po më vinë në mendje, por do ketë edhe në vazhdim. Cilat janë problemet? Problemet duhet të rrim nga 4 orë këtu.